Yes, Lord, for the day is shepherd unto us. Yes. Thank you.
Mirëdita të gjithëve. Unë jam Mirja Malsori dhe jam drejtoresh ekzekutive e kompanisë Fruti. Për familjen Fruti është një nder dhe privilegj i lartë lirojmë se ardhje në këtë vend për të investuar 17 vjet të rëndësishme të kësaj kompanie. Dua gjithashtu të falenderoj të gjithëve që keni ndarë kohën nga agjenda tuaja të ngarkuara, sepse sot dhurata më e madhe që mund t'i bëni dikujt është koha. Është e mrekullueshme që të shohim në mesin tonë njerëz me ndikim të madh politik, ekonomik dhe zhvillimor në Kosovë, bashkëpunëtorë, kolegë dhe miq të kompanisë Fruti. Tani pa dashur të zgjatëm shumë, sepse fjalët janë të tepërta, atëherë le të ndjekim një dokumentar në Curisë së Frutit ndër vite, dhe ju ftojmë të shohim së bashku mënyrën e përgatitur nga shefat Adrian Shala, Lorenz Aliaj dhe Villa Park. Faleminderit. Kjo logo, po kujt nuk i ka rënë në sy, kjo logo e cila ka vulën në familjet shqiptare duke qenë shoqëruesi i tyre në çdo moment të jetës. Kjo histori suksesi nisi rrugtimin me 16 mars të vitit 2000, kur Besim Alsori nis punën për ndërmarrjen e parë në Kosovë pas luftës. Kjo tem ka qenë mbushur me batica e zbatica, por që në fund cilësia dhe besnikëria e konsumatorit kanë portur çdo barrie që ka hasur Fruti. Po e bëjmë një rezume të kronologjisë të kompanisë Fruti. Pyetje, pse është Fruti? Dhe si u bë Fruti? Pas datës 23 Mars 1999, kur filluan bombardimet e NATO-s për ta liruar Kosovën nga kriminalizimi i Serbisë, ka qenë një ditë për mua që ka bërë shtytje të mendoj ndrysh për Kosovën. Edhe pse e kaluria ime është e lidhur kryesisht me industri ushqimore, mirë po lufta bëri ndryshimin e shumë gjërave dhe pastaj edhe në idenë time personale që duhet me mundime shumë të mëdha ta themeloj një fabrikë në Kosovë. Kjo fabrikë ka pas një qëllim. E ky qëllim ka qenë në multisistem, të krijojmë identitet Kosovës, të zhvillojmë Kosovën, të hapim vende të reja të punës. Dhe me datën 25 mars unë kam filluar me e përpunu idenë. Si do të bëhet kjo fabrikë. Nuk ka qenë e lehtë për shkak se isha shumë vetëm dhe faza e luftës ndamtoi shumë kuadra dhe shumë sisteme që ishte e vështirë me nis një projekt të tillë, ku ishte projekti i parë i imi me mendu si me realizu këtë projekt në Kosovë. Fillimi për mua nuk ishte i vështirë për shkak se i kisha gjërat në elementin teorik të kapura. Nuk ishte ndonjë ngarkesë profesionale për me mendu projektin, mirë po pengesë serioze ishte infrastruktura e pasluftës Kosovë cila u damtua tërsisht. Do të thotë rramja e sistemit energjisë elektrike, ramja sistemeve ligjore dhe për këtë fabrikë që unë mendoja duhesha të kem njerëz shumë të ngritur profesionalisht në elementin tekniko-teknologjik. Dita e parë që pas kësaj ideje që shumë gjatë
e përpunova dhe mendova, filloj projekti me uqit në letër me 29 dorë, 1999. Në objektin ku tash është fruti, objekti ka qenë pak ulëm, dhe i kam pas dy projektanta nga Gjermania, nga firma Kombi Block, dhe kemi shkuar natën në këtë objekt me një makinë, sa e di ka qenë një golf, dhe jemi fut mranda në fabrikë dhe kemi me dritat e makinës i kemi përmbatje të objektit, në alësin, gjansin, gjatsin, do të të kvadraturën në tasi. Dhe gjatë matjes në kanë arë forcët e këforit edhe në kanë dëtyru me që durët për pjetë se kemi qenë si personat dyshim, se kemi punu natën. Dhe fati që këta dy projektantat i kisha për Gjermanis, ndërsa trupat e këforit që na bënë kontrolën, e gjetëm gjuhën e përbashkët, mirë po, na thanë, keni kujdes se kjo pjesë është e rrezikshme, natën mos e jeni më këtu. Kështu që mbës me e gjatë shumë procedurën e cila ka qenë pak edhe avanturë, mirë po, projekti e murë rrugën e vetë. Dhe ne, në mars të vitit 2000, filluam me prodhim. Ka qenë vetëm një linjë për prodhime të langjeve, një litërshe, gjysëm litërshe. Dhe problemi kryesor ishte ata që e përmenda mungesa rrymës, u desht me investu shumë në agregata, në sisteme tjera për me mbajt stabilitetin e rrymës, dhe ishte shumë serioze shkollimi i punëtorve për t'i kuptuar pjesën teknike të makinave. Edhe kjo fazë në një formë mundime e dha provimin e vetë, dhe gjatë saj faze, do të thotë 2000-2003, kemi pas vizita mjaftë nga kryesisht nga miqtë të UNMIK-ut dhe të KFOR-it, dhe her pas herë edhe politika e jonë në ka vizituar, ku e kemi majtë dhe takime shumë të shpeshta për qashtje të politikave zhvillimore të industrisë ushqimore në Kosovë. Laboratori është pjesa kyçe e kësaj kompanie, është magjia. Gjithçka që shijohet nga këto lëngje është në kujdesin maksimal të këtij departamenti. Puna e laboratorit është përgatitja dhe produkti final i lëngut. Para përgatitjes na çdo herë kontrollojmë mostrat që kanë ardhur prej eksportit, koncentratët dhe puret. Pas kontrollit fillojmë përgatitjen dhe derisa përgatitet lëngu final, e kontrollojmë laborator para lëshorjes për mbushje. Në laborator i kemi analizat e ndryshme që i bëjmë, janë fiziko-kimike, organoleptike, dhe her pas her i bëjmë edhe analizat bakteriologike. Kur fillon mbushja e lëngut, e kemi si rutinë ato që çdo herë, çdo 5000 litra ose 5000 copse kemi edhe 0.33-ën na i ndojmë për hulumtimet më të tjeshme, për rast reklamacioni dhe ato ruhen 6 deri në 12 muaj. Dhe gjatë procesit të prodhimit prap her pas here i marrim ashtu mostra që i kontrollojmë në laborator se mund me ndodhë nejherë nej problema po nej sen që me gjithë se nuk ka ndodhë, po na për siguri i marrim mostrat, i kontrollojmë në laborator edhe deri sa pastaj e këshyrim edhe produktin final edhe i lëm këtu për një javë ditë dhe nuk i qesim treg. Pas një javë i qesim treg dhe po pat në reklamacion me i sanë, atëheri kemi mostrat paralele që i ndajmë gjatë provimit, i krahasojmë a është problemi të lëngu, a është problemi të makinat, se mund me ndodhë dhe gjatë transportit apo gjatë ambalazhimit jashtë apo gjatë dikacit, dëmtohen dhe ato pastaj
mun me pas nëj problem. Lëndën e parë marim kryesisht prej vendeve evropiane, por në kohë të fundin kemi fillu edhe prej tregut ton, se ka shumë fruta e të ndryshme që na konvenojnë edhe neve na përshtaten. Kështu që tash po synojmë, po shpresojmë që do të marim shumë e ma shumë çdo herë edhe prej prodhuesve vendor. Duke bashkëpunuar me kompani me renome botërore si Sick Combi Block, Tetra Pak, Elopak dhe Simpak, Dërmarja Fruti filloi prodhimin e shumë llojeve të lëngjeve natyrore të frutave, e po ashtu pak vite më vonë, nga fillimi e plotësoi asortimentin edhe me prodhime nga qumshti me një teknologji bashkohore. Sa i përket çështës kompanisë së frutit, sigurisht që kanë njoftuar, domethënë në mars të vitit 2000 veç ka bërë është bërë hapja asaj, kurse produktet e para të kompanisë frutit kanë dalë në 2001. Këtu në fabrikën tonë ekzistojnë 6 linja të prodhimit, ku në ndër të parat që ka filluar si linje prodhimit është SFA, është 307, ku do më thonë gjithë e para në këtë fabrikë kanë dalë prej saj. Kapaciteti asaj maqine është 7.000 litra në orë, është maqinë kombi blokit, dhe më thënë paketim të letrës, tetra pakur. Si firmë është në Gjermanë, Austriakë, në kombinim janë ato, që e thasha maherat ka një kapacitet 7.000 litra në orë, ku sot asaj dite veç përnojmë endem e kapacitet shumë të mirë të saj, së fëtëm dhe kapacitet plot, se kapacitet e plot është jashtëzakonisht i madhe saj, dhe më thonë nëse prodhohet për 24 orë, mirë po, si kapacitet është i mirë. Krahas saj, në vitin 2002, korrekt vitit 2002, është montuar edhe linja tjetër të trapakut, në formatin 250 ml, me kapacitet 1500 litra, apo 6.000 njësi në orë, do më thonë, është fjalla për 250 ml. Apo një e 4.000 litrët tës. Prapë në një vit ma vonë është montu edhe linja tjetër tetra pakot, edhe ajo me një kapacitet 6.000 njësi në orë, ka 250 ml. Pasaj është ardhë linja e qelqit, që ka një kapacitet 12 ml në orë, në rrasë varet prej langut cilët e prodhon, dhe më thonë është fjalla për se mundësit e sa jenë me mush prej 175 ml, 200, 250, 750. Në asë e prodhon 250 ml, dhe më thonë mund të prodhon prej saj 12.000 njësi në orë. Dhe më thonë asë i këthen litra, del në rrasë 3.000 litra në orë. Pas kësaj, kemi montu, ka viti 2005, edhe një maqin tjetër të linjes Kombi Block, 206, që ka qenë një maqin mjaft moderne, që ka pas kapacitetin 6.000 litra në orë, prodhimet e sajna kanë qenë gjys litrëshe, 0.75, që edhe 1 litrëshe. Mund njëtë në kokë, kemi montu edhe linjën e qumshtit, ku sot asaj ditëve që është e gatshme, po përshkak të asaj kohës mungesës qumshtit, na nuk jemi duke prodhu, edhe pse si linjë është e kompletume për me gjitha gjo. Mas kësaj kënë ardhë dhe linja tjetër që vjen, është linja e kombi blokit prapë, cila mush disa loje, prej 200 deri në 330 ml, ku me 330 ml ne jemi vetëmit në Kosovë që mushëm, mund në shohë 250 që në tapë, mirë për zakonisht në ma shumë, ju kemi përkushtu 330 ml të prodhimit të saj, edhe ajo ka kapacitetin rreth 6.000 litra në orë, 6.000 njësi në orë, 2.000 litra është fjala për orë. Për post, pjesë të teknikës avancuar, fruti në fillimet e saj ka pasur të një mision fisnik, duke punësuar persona të prekur nga lufta.
jam prej gjeneratës partë që ka fillu fruti, në vitin 2000. Investimi parë që është bërë në Kosovë ka qenë kompania Fruti, fabrike Olandje Fruti. Qëndrimi i përnarit të zotëri Besim Alsojt ishte që familjet të cilët kem qenë të dëmtuar në luftë, temi të punësuar në Fruti dhe të arrim aty ku jemi sot. Në Fruti jam që ditët e para krijimit kompanisë që në moshën 17 vjeçare, kur atëherë u krijuam një grup të rinjësh sa po përfundoi lufta, por pastaj me mbështetjen e pronarit Besim Alsori, me sjelljen e ekspertëve të teknologjisë, linjave të prodhimit, arritëm të krijojmë një produkt cilësor të përmasave perëndimore, poshtë që krijuam dhe e ruajtëm deri sot, ku jemi mirënjohës konsumatorit që frutin ka një nga produktet më të dashura në Kosovë. Kompanisë Fruti, përveç dashurisë dhe përkushtimit në punë nga punëtorët e saj, puna e kësaj ndërmarrje bëri që të vlerësohet me triumfe të shumta gjatë këtyre viteve, duke marrë shumë çmime si ndërmarrja e vitit në 2004, 2005 dhe shumë vite me radhë nga institucionet kombëtare të Kosovës. Gjithashtu Fruti ndër vite ju shtuan edhe shumë çmime ndërkombëtare, si më të fundit në 2014 fiton Kurora ndërkombëtare për cilësi, International Quality Crown Award, ndërsa së fundmi Fruti është vlerësuar për raportin më të mirë në çmim cilësi me Best Buy Award Kosovo. Mirpo, ajo që e përmbush Frutin dhe na shtyn të punojmë çdo ditë më shumë janë konsumatorët tan besnik. Kjo ndërmarrje po ashtu kanë mbështetur aktivitetet sportive dhe kulturore, ka dhuruar bursa dhe po ashtu kanë ndihmuar familjet në nevojë. Sikurse çdo gjë në jetë që ka ulje dhe ngritje të saj, dhe Fruti nuk shijoi vetëm sukseset e shumta, por provoi dhe shijen e krizave të mëdha. Kompania Fruti është kompani familjare, e financuar nga kapitali diasporës në kryer me zotrin Besim Alsorin, një doktor shkencë i biokimis, i cili ka pas njohuri të shkëlqyera për teknologjinë kulminante të ushqimit dhe ka arrit me bo transfer të teknologjisë, dijes, pajiseve në këtë kampani. Kjo ishte një bazë fuqishme për të arrit me prodhu një produkt shumë kualitativ. Tregu në ka përgjegj shumë pozitiv duke ju falëndru konsumatorit që vej në epicender. Arritëm që të bëjmë zavendësimin e produkteve që vinë nga importi e sidomos perëndimi, duke ju falëndru bashkëpunimit të shkëlqyrshëm, arritëm që të futmi edhe ndarjen ndërkombëtare të punës me përqindje për 50% në eksport, 50% në vend. Kjo kampani përjetoj edhe një mini krizë ekonomike financiare, ku permanent e kishëm kërkesen më të madhe se ofertën të ju falendru për si konsumatorit. Duke ju falendru, menagjerës së re, Rina Malsorit, arritëm që shpejt të këndelemi nga menagjimi kësaj vazës, sidomos në resurset njerëzore. Pres që rezultatit të jeti pashmangshëm nëse menagjera re që e quaj menagjere krize arrin të realizon konceptin e vetë. Ajo periudhë u barazua edhe me largimin nga tregu të shumë produkteve, sikurse disa formatet e lëngjeve naturale dhe të qumshtit. Ku për t'i rikthyer në treg këto produkte, do të punohet shumë me ribrendime, duke u përshtatur gjithmonë trendit të kohës. Gjatë kësaj periudhë u përballëm edhe me vështirësi të mëdha të politikave fiskale, të cilat ishin në disfavor të prodhuesve vendorë. Me njëherë duhej të paguhej dogana dhe të vëshëja për pajisjet e lëndën e parë të cilat ende nuk ishin fillu prodhimet dhe shitja. Gjithashtu kamatat ishin shumë të larta nga bankat të cilat operonin në Kosovë. Ndërprerjet shumë të shpeshta të rrymës elektrike edhe ato shkaktonin dame gjatë procesit prodhimit për arsye se makineria ishte Microsoft
dhe bëhen shkartisit e ambalazhat, e landa parë, gjithashtu edhe në shpenzimet gjatë procesit prodhimit. Në vitin 2006 u bën ndërprerja e qumshtit për arsye se çmimi i qumshtit natyral ishte shumë i shtrenjtë dhe nuk ishte mbështetje të shtetit me subvencione për qumshtin. Konkurenca ishte shumë e fortë dhe u detyruam që me ndërprej qumshtin. Në qatë këti viti u bën edhe aplikimi akcizës në lëngje, e cila ishte një ngarkesë shumë e madhe për prodhuesit vendor. Kompanisë Fruti ju vështirësuan shumë punët ku nuk gjetin mbështetje nga institucionet e ndryshme, duke hasur me ballafaqime të shumta financiare, si bllokime të llogarive, të kufinjve e të tjerë. Përveç krizës globale, e cila në vitet 2009 ndikoi në kompaninë tonë, akciza e lëngjeve, gjithashtu edhe u paraqit akciza retroaktive në 2012 për vitet 2009-2012, e cila shkaktoi mjaft çrregullime në kompaninë tonë, në tregun tonë. Akciz e cila nuk është llogarit në çmim dhe nuk është vjerë nga konsumatori. Dhe për këtë arsye shumë shpesh na është bërë bllokimi i llogarive gjatë sezonës së verës, ku ne humnim tregun dhe humnim mbështetjen e bankave me kredi. Për të kaluar kjo krizë, ndërmarrja mori vendim për të sjellur në krye të saj një femër të rinë mosh, por të etur për sukses. Menaxhimi ju është besu vajzës time Rinës, dhe Rina në përkushtim shumë serios, me mundime shumë të mëdhaja, ka arrit me ardhë dhe në një finale ku nuk është dëmtu kualiteti i lëngut, nuk kemi leju që të him politika korruptive dhe kemi arrit përsëri të akthem besueshmërinë të konsumatorit dhe sukseset janë evidente tash këtu ku jemi. Vajza e vogël e familjes mori përsipër çtëri më këmp atë që krijoi babai i saj. Vetëm 23 vjeçë Rina Malcori u ul në karrigën e drejtimit të Frutit për ta mbyllur një herë mirë kapitullin e krizës e për të rikthyer sërish suksesin shkallë pas shkallë që ky biznes kishte patur dikur. Të bësh një ndëmarrës i suksesshëm në një kompanie, qysh një rini duhet të kesh objektiva shumë të qarta dhe të ndjekësh disa etapa. Për shembull, për të qenë një lider i suksesshëm, edhe po të bësh gabime, ato janë një mësim dhe do të jetë një provojë e madhe për të ardhmen e curisë së karrierës tënde. Etapa parë është nga mosha deri në moshën 23 vjeç do të jesh një student shumë i mirë, që nga ajo do të marrësh një eksperiencë të vogël. Nga mosha 23 deri 30 vjeç duhet të kesh shembull një lider dhe të fillosh të punosh në një kompani të mëdha, ku aty do të marrësh eksperienca shumë të mëdha, sepse aty janë procese që ecin shumë shpejt, po mirë po mund të humbasësh dhe gjëra të vogla. Ndërsa po të punosh në një kompani të vogël, aty mund të mësosh se si gjërat bëhen me pasion, me vullnet, dhe mbi të gjitha mund të mësosh edhe të ndërrosh. Nga mosha 30 deri në moshën 40, duhet të arrish kulmin tënd të eksperiencës dhe të arrish të shtish në punë ato për të arritur më të mirën tënde. Pastaj nga mosha 50 vjeç duhet fillosh të punosh me të rinjt, ku me vullnetin dhe dëshirën e tyre për karrierë dhe me përvojën tënde besoj që do të arrish gjithmonë objektivat e caktuara. Ndërsa nga mosha 60 vjeç duhet të fillosh të mendosh vetëm për veten tënde, ku të fillosh të bësh pushime nëpër male, nëpër dete të ndryshme dhe të alësh vendin njerëzve më të rinj. Tani pse i përmenda unë këto etapa? Unë kam lindur në një familje të biznesit, ku fatmirësisht e kam pas një fëmijëri, ku kam mund të ndërroj dhe të kem imagjinatën e fëmijëve. Mirë pas një nuk kam qenë larg nga produktet e Frutit, nga të cilat unë jam ushqyer dhe i kam konsumuar. Gjatë adoleshencës time, kompania Fruti ka qenë një ndër kompanitë më të suksesshme në trojet shqiptare, ku nga largësia unë kam përcjell një lider shembull, ku ai me vullnetin e tij, këmbëngulljen dhe gjithashtu anën profesionale superiore si besim malësori. Gjithashtu ka mësuar edhe nga personat e tjerë profesional të kompanisë Fruti, siç janë Avdil Çabani dhe Farie Kabashi, të cilët kanë kontribuar jashtëzakonisht që unë të bëhem sot një lider e mirë. Mirë, po unë nuk jam dalur me kaq, unë i kam përcjell dhe sektore tjera, ku kam marrë mësime të ndryshme nga specialistët e këtyre fushave, si që është Naile Malsori, Shkelzen Gashi dhe Fatmir Kadiri. Në kohën kër unë isha
duku përgatitur që të marrë udhëheqjen e frutit. E kisha diku moshën 23 vjeç, mirë po në mënyrë të impunuar mua më është dhënë udhëheqja e frutit nga familja ime dhe falenderoj që më kanë dhënë këtë besim. Mirë po ajo që dua të them është që unë nuk u friksova që ta marr udhëheqjen e frutit në këtë moshë të re, sepse çdo biznes sikur i ka majat më të mëdha të suksesit, i ka edhe rëmjet e veta. Po më rëndësishmja është që ne nuk duhet të ndalemi, sikur të rrarat e zermet që nuk ndalen kur. Po të kisha marr frutin në pikën më kulminante të saj, unë nuk do të kisha mësua shumë gjëra. Unë periudhën time e quaj after storming, pas tuhis, ku ka mësuar që duhet të fillosh nga punët të vogla, të fillosh me punë të mëdha. Dhe unë me të gjithë punojësit e mi, të filluar nga më i madhi dhe më i vogli, kemi punuar shumë në rrimë e këmbjën e frutit. Gjët të cilin e kemi bërë me vullnet dhe pasion. Prandaj, unë u bëra një lidere, jo një bose. Dhe më thonë të jesh një lider, dhe të thotë të kesh njerëzit e tu më brapa të jetë. Jo që unë jam bërë 20 vjeqe, por unë po mendoj si 20 vjeqare, me problemet, balafacimet dhe vështërsit të cilat i ka masur gjatë qësaj kohë. Mirë po qëllësimi i suksesit është që unë kam bërë kombinimin e njerëzve me përvojë të madhe të frutit, dhe që kanë treguar vlerat e tyre gjatë kohës kur ata kanë punuar në fruti dhe kombinimin me njerëzit të ri që kishin vullnet të plot dhe të etur për sukses. Dhe mendoj që kombinimi i këtyre neve na ka bërë që fruti të ecë përpara. E ce ka diku në fillim që një lider po të bëjë një gabim, ai është një mësim për ta. Mirë po për mua nuk ka qenë kështu, sepse në kohën kur unë kam marrë frutin, çdo gabim ka qenë i pafalshëm dhe unë jam munduar të punoj shumë dhe kjo më ka bërë ndoshta edhe më të fortë që mos të bëj gabime, sepse çdo gabim po të ishte bërë nga ana ime do të kishte pasoja fatale. Pra optimizmi duhet të ekzistojë. Dhe eksperienca që kam kaluar në dy kompani, në kompaninë e madhe, në Thojza, në kompaninë e vogël, të ndërthuara të dyja në një kompani siç është fruti, mua me ka mësuar që ëndrat nuk duhet të ndalin kur dhe të ndërrojmë. Dhe unë nuk do të ndalim deri në rrimë e këmbjën e frutit dhe rikthimin e frutit si lider në trojet shqiptare. Frute është një... Dejta. Si që duket prap do në onë, si a mora pak dure në kësaj puna. Shpresoj që gjatë këti mini dokumentari keni kuptuar e curinë e biznesit tonë gjatë këtyre 17 viteve. Tani dua të përdor një shprej e dihet e një politikani karizmatik të Kosovës, që që dihet kush do të vi pas meje, që që unë këtoj në skel të meluësin e kësaj kompanije fruti, pa të cilin ne ason dhe punëtore të komunisë fruti nuk do të ishim këtu duke punuar. Një person që ka kontribuar shumë për shtetin e Kosovës, një person që ka kontribuar shumë për familjet e ligur e gjatë luftës, dhe gjithashtu dua t'ja jap dhe një dhurat që e kemi bërë të gjithë punëtorët të frutit për besim alësorin, ku në atë dhurat është përfshirë Ushin Hoti, i cili ka pasur një besim shumë të madhë në besim alësorin dhe anë sjeltas. Që që më ftoj besimin të vijë në skemë. Kënaqësin që për të parë të jap një dhurat babit, sepse gjatë gjithë jetës time deri në këtë mosh, edhe kush jam unë sot, është dhurat për babit. Mua nuk më ndjerë ngjerje shumë me vonë, se gjithë vonë edhe shumë sa që e po kalen në një uvertyrë tjetër. Një mirë se ardhje për të gjithë mysafirët që jeni prezente, nga biznisi, nga parlamenti, nga ministri dhe sektore tjera. Më vjen keq se duhet të flas më shumë shqip, amerikana o indoj se të disem rejën. Ein großes Dankeschön und ein Willkommen für Dr. Joachim Rücker. Edhe pse italishtë nuk e di me e folë, po do t'i thonë vetëm dy fjalë, grupa italiano
Bienvenuti a Dita Fruti. Ishte një rrugtim bukur i rënd, mirë po, shpeshherë rutina e mbyt edhe mundimin. Kështu që të gjitha që u ankuar se kemi pas vështira, kemi pas fazat vështira, ka qenë shumë fleta se i kam pas pajiset moderne, kështu që se kam pas vërtëron në punu në frutit. Sot nuk do të bëjmë kritika, për shkak se kemi personat cilët janë më përgjegjës për ekonominë e Kosovës, mirë po mund të bëjmë debate për tavolinës në tavolinë. Jam një njohës që kemi edhe një mysafir i cili është njëri suksesshëm në koordinatët e shumë kontinenteve, zoti Bexhet Pacolli, një aplauz. E përshëndes profesorin Muhammed Mustafën me gjithë stafin që ka arritur me të bu markën e. E përshëndes Anitën dhe kërkoj me uqun kam, që sot e zavënson mungesën e Ramushit. Dhe do të bëjmë çdo gjë që edhe pa fjesë Ramushin do të asjelim tu. Kalojnë në një fazë tash me dhënë dhurata. E nuk e di ku është personeli i cili duhet më ndihmon në shpërndarjen e dhuratave. Doktor Rücker, i habe eine Bitte, dass Sie kommen hier vor Mikrofon. Doktor Rücker, nuk kam nevojë shumë me ju folë se ky njeri ngeli për gjithmonë njeri u ma i dashur i Kosovës i cila kontributin shumë të madhë ata kush jemi edhe ku jemi. Kështu që tash përja lejtë fjallën me të fletë në gjuhë gjermane e unë do të mundona me pak gabime po me përky qka përthosë. Mirë dita, është nder të jemi ju sot, und ich glaube, ich spreche weiter jetzt auf Deutsch oder Englisch, also Französisch. Ich freue mich sehr, nach ein paar Jahren mal wieder hier bei euch zu sein. Und ich freue mich besonders, dass wir heute nicht nur ein Unternehmen ehren, sondern auch einen Unternehmer ehren. Nuk po zohëm vetëm për një nderim për të një ndërmarje, po edhe të një ndërmarësi. Denn ich glaube mehr denn je, dass die Zukunft von Kosova, von Leuten wie Besim Malzori und Rina Malzori und dem ganzen Team hier abhängt. Das heißt, es hängt ab von Leuten, die sich engagieren, die Geld in die Hand nehmen, die etwas riskieren und die Märkte suchen. Das ist
mehr Success. Ich glaube, das Wichtigste, was wir versucht haben, als ich noch hier Verantwortung trug und was ich denke auch für die Regierungen das Wichtigste ist, ist den Unternehmen im Lande das Arbeiten zu ermöglichen durch einen guten Rahmen mit Steuern, mit Fiskalpolitik, mit Zöllen und so weiter und in jeder Weise die Unternehmen zu unterstützen und das, glaube ich, hat hier einen großen Advokaten. Nga të gjitha që duhet mbështetje për biznise, është obligim i qeverisë që të mbështesë ndërmarrësin me politika fiskale të cilat mundësojnë një veprimtari pa pengesa dhe me të një zhvillim të mbështetshëm. Ich wünsche der Firma Fruti und ich wünsche Kosova eine sehr gute weitere Entwicklung und ich werde es weiter sehr eng begleiten. Ich werde auch gerne ab und zu wiederkommen. I dëshoj Kosovës dhe Frutit një qëllim dhe të më të tjeshtë, më të mirë dhe me qef do të vi përsëri në vizita në Kosovë. Shumë faleminderit. Doktor Ugjeri, kemi një mysafir special i cili i ka lanë punë të veta mangu dhe me një ftesë solide i ka hyrë para planet edhe ka ardhë për këtë ditë. Dje kemi kalu një mramje shumë të bukur në Deçan, ndërsa sot po kalojmë një ditë të bukur në Fruti. Faleminderit. Me punuan ditët e para dhe kemi ditë që janë ditë të vështira se kur del me një produkt të ri nuk hec puna aq lehtë dhe shpejt. Mirëpo, do ju falenderu shumë njerëzve të cilët treguan një patriotizëm dhe u bashkuar me Frutin dhe në ditët e para në të vërtet kanë qenë shok jo tregtar, por shok të shkëlqyeshëm të cilët e kanë përkrah Frutin. Në kemi shumë, po dy kanë qenë për mu të cilët ngellin në historinë e Frutit të paharrueshëm. Mundësisht të qohet në këmbë Hasbi Hasani, nga firma Oaza, dhe mundësisht të vjen deri te mikrofoni me e marrë një dhuratë. Asbiu në ditët e para ka marrë sasinat e mëdhaja të produkteve të frutit, mirëpo me një vlerë të madhe financiare na ka përkrah që me një fjali thot nuk ke nevojë të shku me lyp para ose kredine për banka se ne jemi pasteje. E për atë veprim i ndërruar personi i dytë që është edhe mjaft simpatik është Basri Sopa, mundësisht edhe në vjen të mikrofoni. Basriu, kur filluam me prodhue, erdhe më na vizitu edhe tha, po du me pini langë dardhës. Edhe unë pak u çuditë se të gjithë dy kishim portokale, vishnje e tjera,
kur e pio, tha, sa paleta i keni të mbushme, tha, shqionja 13, këtë ta pimari edhe tha, pipaguj parat edhe për 100 tjera, edhe iku. Tu që falenderit për kontributin që i këta për këtë. Shtia tjera tretare nuk kam dhurata, përshkak se endë nuk kanë ekzistuar në fillim, me të gjithë bashkëpunojmë shkëllqyshëm, jemi mirë njohës dhe një mirë njohje gojore për të gjitha shtëpitë tregtare në Kosovë të cilë punojnë me frutit. Tash do të kaloj në pjesën pak ma emocionale të cilën e kam pas pak të rondë me Ingrid, punëtor dhe bashkëpunëtor të emisjes. Ata nuk janë pronë e frutit, po është një kapital shumë i shëndosh i frutit. Kështu që për punëtorët që kanë punuar nga dita e parë, kemi përgatit dhuratën. Numër një, i cili më ka përcjell 24 orë në punë, është Fatmir Kadiri. Fatmir, mundësisht pak më shpejt me hesë. Që mi aftër të disiplinua si kimiste në laborator, po notat i ka pas dokta në universitet. Numër 3, Agimi. Agimi ka qenë punëtore i majeri, ku ka fillu dhe përnuk të i ka pas 17 vite. Mirë po, nuk në ka dëshpru me rezultatet që i ka dhënë fruti. Gimi, faleminderit. Jeton Hoti. Jetoni ka një kulturë gjermane se ka jetu në Gjermani edhe fletë gjermanishtën shkëllqyshëm. Edhe kemi si në kulturë gjermane kemi futa si drejtor të përlimit. Faleminderit. Petriti. Një djali vjushëm, i cili ka pak qepë me ikë për i punë, ka i herë për i vjushëm. Farija Kabashi, autu, se pashi si. Faria është një financiere, është e qyshme. Mirë po, që përën ka qenë e pak nashme me atë kërme dhe me doganës dhe me mërë që shumë pare. Elektronika, është kërë zëmbashi. Është një elektroinxhinier i cili është në drejtë aq shumë sa që më nuk kem nevojë për gjermane austriake, në servis ky i mëson gjerman. Naimi. Ka pak e kritikon politike për sot dhe së me folë. Me dhurata e krytëm.
U informova që në ardhën edhe një grup prej mysafirëve nga NLB-ja, a mrinën? Kam dhe me veçua dy persona, ku cilë nuk janë shumë të vjetër me moshë, por me punje më të vjetër se të gjithë tu. Arbet Lumezi në kozmetikë është shumë i ri, por bankieri më i vjetër në Kosovë. Dhe në banë ndërë që sot në ka vizitu edhe që ka pas shumë obligime për me gjithë të erdhe. Edhe është një njëri këtu i cili gjithmonë thotë ty kom shokë, shumë shokë ka im thotë unë të kom shumë shokë ty. Është Irfan Fusha. Nifemi edhe para luftën, mirë, mirë po kemi qenë afer edhe pas luftës, është një prej atyreve që pas një herë se kemi pas në do një incident, kimia në ka funksionu në mes neve, falemderit e fërë. Falemderit e një të gjithë mësafirëve. Sa shërë një koha dhe mjë njojë vetë mija, po para se t'japë mjë njojë të mija, unë duat të falenderoj dhe zonën një këmetë e Bajrami që ka gjithë kohë në saj për të ardhur në fabrikën tonë. Gjithashtu falenderoj të Abdullah Hotin të cili po punon shumë për produsit vendorë që të ndryshojnë politikat ndaj nesh dhe që të vazhdojmë të rritemi sa më shumë si produs vendorë dhe të bëhemi sa më cilësorë. Gjithashtu në mesin tonë ka dhe deputat të shumë që janë edhe miqë të familjes dhe falenderoj për ardhjen e tyre. Dua të përshëndetoj edhe një përshëndetje të veçantë për zonjën Anita Haradinaj, e cila sot nuk ka ardhur vetëm si mike e imja dhe familjes Fruti, po ajo ka ardhur për të përfaqësuar dhe zotrin Ramush Haradinaj, i cili shpresoj që shumë shpejt do të na kthehet në mesin tonë, sepse është një njeri shumë i madh. Kështu që tani unë po jap një njohje të mia për periudhën time after storming që quaj. Po fillojmë me të parin. Unë të Dardan Malsori kemi thënë që kur dikush është mizor, ti nuk duhet të biesh në nivelin e tij. Moto jonë ka qenë kur ata të ulin veten, ne të ngrihemi lart. Kështu që ftoj në sken Dardan Malsorin të marrë nivelin e tij. Tash po vazhdojmë prapë. E mbajta vetëm për mos t'i zhgënjuar kolegët, bashkëpunëtorët dhe konsumatorët. Për mbajta aqë shumë sa që dëmtova dhe vetëm. Mirë po aty për mua ishte gjithmonë dikush që më dha në energji që të filloj atë njërë nga fillimi. Dhe të bëmi shumë të fort që të qojnë frutin për para. Andaj këtoj për të marrë minjojnë e ti, Floren Zhuniqi. Nuk mund të harroj asnjë sekond dy persona që pa më nduar dy herë më ndihmuan në ditët e mia më të vështira, duke mos si marrë parasysh rrethana që Fruti ishte në një periudhë tregëllore. Andaj ftoj të marr më njohjen e saj Vlora Ibrahimi dhe Brimi Seni. Tani është një person që s'kam fjallë që mund të apëshkruat një rritë të mërkullushëm. Për atët që duat të them që përvesh bashkëpunimit që kemi me ta, s'kam gjithë një mikë, por një thesar, i cili me ka qëndruar pra në gjdo momentimin të vështirë dhe të mirë. Andaj këtoj të marrë minjojën e ti, zotri Banush Pacovit. Thank you.
për me fresku fat maratonin, ftoj zotri me gjithë pacolën që ti feta për një dy fjallë në politika që një marat për sotës. Besim falimderit, nuk dhja është vendit, për mund këtu, ka shumë njërës tjerë që kanë kontribuën në rritin të ndë. Por si do qoftë, falimderit shumë. Besimi është ndikimi, që respektoj edhe për shkak se është bashkëpatriot yni, bashkëpatriot yni, një vit që ka kontribu shumë, por e respektoj edhe ma shumë që është njëri i mirë, njëri tepër i mirë. Pse tepër i mirë? Kjo është punëtori madhë. Çdo kush që punon, nuk mund me qenë tjetër pos njëri i mirë. Prandaj, prit të marrë në këtë rukëtim të ndinë. Unë rrinën e ndëgjova të i folë për ëndrat, ëndrat. Dhe më lërë një përshtyte shumë të madhe. Dhe është një thonje cila është dëshmu një jetën time, që tëtë mos ndalë asë një herë besosh në bukurin e ëndrave tua. Dhe sigurisht Rina e din këtë më mirë dhe beso në bukurin e ëndrave tua dhe më tutje. Ato nuk mundet me qenë asgjë tjetër posë suksesit. Ne e parë një dokumentar shumë interesantë. Kja fabrika fillu të trikëmbët në kona të shtira. Atëherë kur ka qenë Kosova plot probleme, plot frikë. Atëherë kur ka qenë gjdo gjo e pa definuar. Dhe këtu prapë të shmuat një gjo. Ideja është e fortë nëse koha e ka ardhë. Pra ndaj besimi e ka nëhatë shumë bukur se atëherë ku ka fillu, ka qenë ideja për të esë për para dhe jo mi bindur se ka qenë një fillim teper, teper i mirë. Kur flasim për frigën, friga është aje që dikun 2/3 e njerëzimit në botë i ndalë nga suksesi, i ndalë nga satisfakcioni, i ndalë për të qenë flumëtur. Dhe unë në jetën time kom vërtetuar se vetëm me satisfakcion punë ti e lufton frigën. Një njëri i friksuar nuk i nëvojitet asë një shëqërije dhe një njëri që nuk ka frigë, ajo është i gatshëm për sfida. U privë të mora miku im dhe do shpërëndia edhe shumë herë të festojnë kështu. Është ndërë për ne që jemë të rrët në njëriju të suksesit, është ndërë për ne këto që flasim për suksesin, dhe ajo që është me rëndësi një sukses e fituar me ndjerës, me mund e me ndjerës, prifte mara, gjithmonë që fshëndosh ti dhe familje jute. Në bisedë me politikën, i erë rrata zonjës ministresh me marrë fjallën, i këtë të bëjram, i lutëm të mikrofoni. Falemderit shumë, i ndëruar zotë i mrasori, falemderit për ftesën të ndëruar të pranishëm, e ndëruara Rina Mrasori. Në fakt, kjo nuk është një vend ku ka vend për të folë shumë qeveria. Ne besoj që kemi të regu me punën tonë që pomundohem me kriju kushtet matë mira për biznesin. Historia e frutit besoj që është historia e shumicës e bizneseve në Kosovë. Unë e du me i falenderu, du me uru shumë suksese, sidomos Rinës që vjen nga gjinia femrore, dhe ne, si të tila, kemi një përgjësi të dyfesht, sepse për kosë përmbushjes e obligimeve, duhet lem edhe një shembul shumë të mirë në shëqrin tonë edhe sot e kësaj dite patriarkale në mënyrë që të trasojmë rrugën generatave të reja që vinë.
Unë e falenderoj shumë kompaninë Frutin, pak këtu dashtë Ministri Financa për me dalë me folë, po nga modestia nuk doli. Eshtë kompania e cila në dërvite ka pagu mbi 1.3 milion taksa bugjetit e Kosovës. Për kundër sfidave të cilat i ka pas, ka përmbush gjithmonë obligimet që ka pas ndaj shtetit, duke kontribu kështu në ndërtimin e institucioneve dhe infrastrukturës për gjithë dhe jo vetëm për vetën. Edhe njëkohësisht ka arritur që të rritë numri në punëtorëve për 80% që nga fillimi, edhe ky po që se është një sukses dhe ka ndikuar shumë në mirëqenien e shumë familjeve kosovare. Edhe njëherë shumë suksese dhe shpresoj që të takohemi në sukseset e juaja të ardhshme. Ju faleminderit. Tash kam ndjerën zotëri Albert Lumezi në të në freskon pak, ndoshta ka banka shumë para në të fjetë pak për. Urdhronin një. Kam nderin dhe knacin të jem prezent sot në këtë solemnitet, ku e shofim që klientët e bankës jënë rritë së bashku me bankën. Besimi ka qenë ndër klientët e parë të bankës tonë, jo vetëm të në LBS, po edhe të bankave para arse, Kasa Bankës dhe Bankës Rejtë Kosovës. Ka qenë gjithni i fështirë në negociata, ka qenë gjithni problem, gjithmona ka kritiku rreth normave të larta të interesit. Mirë për fund, kër e kemi nënshkru marveshjen, është një prej atyne personave që gjithni ju ka përmbajt marveshjen. Ashto që ka përmbush obligimet ndaj ATK-s, ndaj shoqërisë kosovare, ndaj institucioneve kosovare, ashto i ka përmbush edhe obligimet ndaj bankave. Prandaj ka qenë një prej atyne klientve, i cili gjithmon ka pas vizion të kjarë për zhvillim, për kontribut në zhvillimin ekonomik të Kosovës dhe gjithni ka pas tyrë të hapura, jo vetëm në bankën tonë, por në gjithë bankat kosovare. Ju dëshiroj sukseset ma të tjeshme, unë e besoj që gjithmonë, në që se keni projektit mira, gjithë bankat kosovare do të kenë kënaqësi me punu me një afarisë si Besimi, edhe mundëm me përmend edhe ma shumë si Rina. Edhe pse Alberti vjen prej Pezenit, po në dialekt është lagu pak, për me fresku pak, me fol pak dialekt, eftoj e fanë fushën në ta mërë fjallën. Kune i kje? Se agimin dhe të lo, ta ka bëst në fund, se më ka thënë tjerë nuk kje drejt me kritiku, e agimin ka përgjithu me kritiku. Po, i fani në hobi. Përsa po këtë jetë? Dr. Riker, haben Sie auch in Albanisch alles verstanden? 60%. 60% ist gut. Die Quote ist positiv. Atere deshalb jen ihr Fani, eftoi, Kretorin Allianz des Kosovoer Biznisit, Hakim Shahidin, Netamer Fjallin. Nderuara familje e madhe malësore, zonja, zotri,
i nderuar i Zoti Ryker, mirë se ardhe një herë në Kosovë, kam të arsin në emën të aliancës të i përshëndes për fasos të institucionëve shtetënore të Kosovës, deputet të ndryshëm, lider politik, lider bizneses të ndryshme, të cilat kanë dhënë kontribut të vazhdueshëm për ngritjen e ekonomisë së vendit. Bizneset në Kosovë kanë kaluar në përstuhi të ndryshëm. Kjo stuhi për dikon ka qenë të ndërton more për strehim, për dikon ka ndërtue mullime erë për të prodhue. Prandaj, kompania Fruti 17 vjetorë në saj të rukëtimit i përngjani diagramit të zemrës lartë poshtë, por gjithmonë besnik dhe i konsumatorit për të cilën duhet të falendrojnë emën të aliancës që gjithmonë i ka nejtë besnik produktit e juaj. Produkti juaj nuk e ka zhgënyë asë njëherë asë konsumatorin, asë prodhues të ndryshëm që kanë pas një konkurencë të pa drejtë shpesh në Kosovë, por edhe institucionet e shtetit. Në këtë rrugëtim nuk ka qenë lehtë. Kundërshtarët më të mëdhenj kanë qenë politikat fiskale të cilat në mungesë të një strategjisë për të zhvilluar prodhimtarinë kanë dhënë mundësi të zhvillohet tregtia dhe shërbimet. Së fundi ka shenja që kjo po ndryshon. Ky ndryshim duhet të jetë rëndësor. Rëndësor në kuptimin e ndryshimit të qasjes ndaj prodhuesit, të qasjes ndaj atyre që kanë iniciativa prodhuese në këtë mënyrë të ndryshojmë mentalitetin edhe konsumues, por edhe mentalitetin e politika fiskale që prodhimi është numër një në Kosovë, që ngritë ndirqenjen, që ngritë të hyrat për shtetin, që rritë perspektive në perive tonë, dhe që në fund të e rritë edhe ndirqenjen e gjdo biznesit dhe gjdo iniciative që vjen nga bizneset e ndryshme. Zoti Besim, ju jeni një aferisti sukseshëm që vjen nga diaspora. Prandaj, politikat në tarëmën duhet të fokuson edhe në investimet nga diaspora. Edhe ligji për investime strategjike, i cili tashmë është në fuqi, shpresojnë që Ministreshën e Tregtisë dhe Industrisë do t'ja arritin performancat e të rritjes e investimeve në Kosovë. Edhe pse në vitin i kaluar nuk ishin të kënaqshëm. Por njëkohësisht, shpresojmë që edhe zoti ministër Abdullah Hoti do t'ja arritin më shumë buxhetin. Ky ligj është bërë për ta, është bërë për neve, është bërë për investitorët. Ta promovojmë Kosovën si shtetjarë për investime, sepse investimet, bizneset janë ata që e rritin edhe mirëqenjen, edhe shtetin, edhe të hyrat. Urime, zotin Besim, erimes suksesin e të armen, dhe ju thame konsumani prodhime vendore, konsumani frutin. I fanë me nëzit jetëm, se në lukit pak fjallore i prezenit, i fanë i vjen nga biznisi, i cili i shkurton fjallit, po i ka cëllume. Që ka pas emocionet mlaja për prodhim,
edhe gradualisht ka pas suksese, e thash ashtë, nuk ashtë më i vdekur, por ashtë i ngaj, edhe më shpesim do të bëhet edhe maraton. Kështu që të gjithve, suksese edhe urime edhe njëherë, faleminderit që jeni sot në këtë qytetin e bukur, edhe në këtë ambient të bukur. Ju përshëndetim. Që mos harojmë edhe njëherë, e ftoj mikun tonë Daud Radinin, që ta kompletojnë sa më shumë në moshën, dhe që sa më shpejt ta kemi në mesin tonë. Ju përgjallë më shumë, dësem urime për 17 vjetorë, besoj që dy ministra këto e kanë ngu me kujdes një parësugjërimi, po tamë bashkë me kryetarin e Komisionit për Buxhet dhe Financa, edhe 700 tjera urime. Më thamë mushe i kohën dhenë, po me musha me fruti kësa i rrata. Urime e suksese gjëve, shumë banderit besoj me suksese, urime e gjëve. Nga shqipë. Një gëzua për të gjithë. Cumë volë. Salute. Çamet, çamet. O çamet, po vi atë.